Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Do të flasim në nisjet e këtij edicioni për arrestimin e ish deputetit të Partisë Socialiste, Jurgis Qyrbja. Spak paraditën e sotme ka bërë edhe një njoftim zyrtar, por për më tepër detaje, do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Bleona Metushi. Bleona, për çfarë akuzohet Jurgis Qyrbja? Redi, prokuroria e posaçme ka vënë nën hetim ish deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja për tre akuza, atë të përkrahjes autorit të krimit, korrupsionit aktiv në zgjedhje, si dhe nxjerrje të dhënave që konsiderohen sekret shtetëror. Përkrahja e autorit të krimit lidhet, sipas prokurorisë së posaçme, e cila ka konfirmuar këtë me anë të njoftimi zyrtar, me faktin se ai ka fshehur dhe ka pasur komunikime për gjatë vitit 2020 me shtetasin Altin Hajri, ku i fundit i shpallur në kërkim, duke i dhënë atë informacione, por dhe fshehur nga drejtësia. Në atë periudhë ai ishte një person i shpallur në kërkim për një ngjarje të ndodhur në Kamz për rrëmbimin e shtetasit Jan Prenga. Sipas prokurorisë së posaçme, nga komunikimet e nxjerra nga aplikacioni Sky, ka rezultuar se në këmbim të favoreve të bëra nga Jurgis Qyrbja, Altin Hajri ka siguruar atij vota gjatë zgjedhjeve të vitit 2021, ku Jurgis Qyrbja mori edhe mandatin e dytë të deputetit në qarkun e Durrësit. Gjithashtu ai akuzohet se në 7 raste kanë nxjerrë të dhëna sekrete duke ia komunikuar atyre personave të lidhur me botën e krimit dhe të cilët sipas prokurorisë së posaçme në atë periudhë kanë qenë në kërkim. Dhe nga ana tjetër, sipas prokurorisë, Jurgis Qyrbja ka marrë informacione nga persona të tjerë, të cilët janë zyrtarë shtetëror, por ende nuk janë identifikuar nga kjo prokurori, edhe për planet e kontrollit në zonën e Durrësit, pra planet e kontrollit të policisë së shtetit, dhe ka informuar persona të tjerë për këto kontrole që do të zhvilloheshin në qytetin e Durrësit. Për të treja këto akuza pritet që ish deputeti i Partisë Socialiste të përballet në gjykat. Ai akuzohet në bashkëpunim për akuzat me personin tjetër, Ahmet Masha, i vënë gjithashtu në pranga gjatë mbrëmjes së djeshme në Rinas, ndërkohë në kërkim për këtë dosje është dhe shtetasi Altin Hajri, për cilin është lëshuar një masë e dytë sigurimi arrest në burg. Ndërkaq, Bleona, ku po mbahet aktualisht Qyrbja dhe kur pritet të dalë ai përpara gjykatës për vlerësimin e masës së sigurisë? Pas përfundimit të procedurave mbrëmjen e djeshme në drejtorinë vendore të policisë të Durrësit, pra ekzekutimit të masave të sigurisë për shtetasin Jurgis Qyrbja dhe shtetasin tjetër Ahmet Masha, ata janë transportuar më tej drejt bllokut të sigurisë në kryeqytet, aty ku do të presin të përballen për herë të parë me këto akuza përballë një gjykate. Pra ditën e nesërme pritet që rreth orës 10 gjykata e posaçme të zhvillojë masën për verifikimin e zbatimit të masës së sigurisë të lëshuar ndaj tyre në mungesë disa ditë më parë.